Kur gjo s'm ka lull kë Ramazan, sham ka lull lashka e gruas. Llapa, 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 hiç se ka nalë gjumë. Për kafe, më kos kafja s'përmenet, cukës përmenet, buka s'përmenet. Po shka ke bote që një ke pro dhe tesha, një parfum të zë çka një euro. Kise e ke ble më thëshe ta kom pro pi Gjermanijës. A e thot gruja sham i bo një mutër. A e mutër e modhe, me du me pos respekt për ta. Qa jave kur jam kon fëmijë më ka ljo, më ka shplo. Dhe që edhe ajo gut ke pak, s'përmenet qizi. A i përmenet gruas vllave qizin. Po i Po mutër. kopja jam të fëtmit, e bajram mos preq. Muj Ahmeti që ti po ta hupsh edhe i mundin mëre. Po ti po ta hupsh, po ishi roje kesh që më po çka. Mëre jo ishin njerëz katastrofë, hajte. Po do. Më gru gjoj ku dush. E po, e ke të ma gjetë. A mutër... Mon, gjam grute, a? Jo, bre magi, po... Edhe ti qysh i thesh ashtu mutrës tem? Që me parë mutra ka qifi. Shka s'la pom pom. Po nejse. Se shavo, kena naj musafira? Musafir special. Kanë këshikën, a? Aj këshike vetëm i këtë këshike njera po më shkon. Gërdi e kesh bo magi ditën e fundit Ramazan. E kesh thirrë baballokin për iftar. Edhe që tha, një orë ma herë tha kanë me ardhë, me bo llaf me mu. Ha, ku, ku. Nona jem e baba jem, shkyn nerva një orë ma herë se mu bo iftari, e baballoki. Llafët që mi ka. Po hajde burr, 6:10 është iftari, 6:05 minuta, hajde bën iftar, pi çaj e hec. Që kjo më nejt, hec shpetone.